Sa të kam një pyetje për ty. Po dhe e di jam unë. Qoftë se shkon single. Ti shkon single. Edhe si Charlize më kërkon. Ti banorve. Ja. Jashtë. Për jashtë, për të ardhmen. Jashtë, jashtë. Se di për jashtë folje dhe çfarë. Se cili banor është për shtat më shumë ti me ty jashtë? Se di. Nuk e di se këtu janë ndryshe njerëz, jashtë ndryshe. Por një kur në lidhje nuk mund të bëjmë.